Ardhashësit korçar kanë mirëpritur mbrëmjen e së premtes edhe një herë pas më shumë se 64 vitesh, prodhimin e parë kinematografik Tana, tashmë të restauruar. Film ky me regji të Kristaq Damo, që ka pasur si aktore kryesore artistën e madhe Tinka Kurti. I ardhur në Korç, pasi ka qenë maneti regjizorit, pasi pjesa më e madhe e filmit është xhiruar në Korç dhe rrethinat e këtij qyteti. Mes emocionesh, artistja e madhe dhe mes batutash kthehet në Korç përsëri për të ndjekur premierën, e cila është realizuar në këtë qytet. I ardhur në Korç, sa që ka kapur Beethoveni. Edhe çohet ky burri këtu i shoku. I thot, Margarita Lala, 84 vjeçare, sot tregon mes emocionesh se ka qenë montazhiere në filmin Tana. Lala tregon vështirësitë, lodhjen dhe sakrificën e asaj kohe. Unë jam Margarita Lala. Tash jam 84 vjeç. Në atë kohë isha 16. Kur fillova filmin Tana, isha montazhiere e filmit Tana, që kemi xhiruar në Burgarec, në Korçë, në tërë këto vëndet këtu. Ta shi e shkre ndryshe. Aere jemi lodhur shumë, kemi punuar shumë. Drejtoresha e Qendrës së Artit dhe Kulturës, Zamira Kita, shprehet se ky aktivitet kulturor është i veçantë, pasi ky film i xhiruar në Korçë vjen si premier tashmë restauruar, por edhe me prezencën e artistes së madhe, Tinka Kurti. Ky është një aktivitet shumë i veçantë dhe nuk u përngjan të tjerëve. Është filmi restauruar Tana, të mos harojmë që është një ndër filmat e parë shqiptar. Tinka Kurti ka xhiruar në Korçë për herë të parë në këtë film dhe madje shpesh dëgohet të thotë që unë jam korçare, sepse kam xhiruar në Korçë me filmin Tana dhe kam shumë kujtime. Për ne është shumë bukur që sot të shfaqim filmin Tana, ardhashtit korçar ta ndjekin atë, sepse ky është një vlerësim për kineman shqiptare. Pas premier Premierës kombëtare në Tiranë, e cila u prit mjaft mirë, kjo premierë ishte pjesë edhe e festivalit Lumière në Francë një muaj më parë. Filmi Tana ishte në festivalin Lumière në Francë. Mbas premierës që bëm ne kombëtare në Tiranë, u paraqit në Francë me shumë sukses sigurisht, dhe ne sot kemi ardhur këtu posaçërisht për porosinë e lënë nga regjizori Kristaq Damo. Kështu që kjo natë sonte i dedikohet atij. Lart atje në qiell besoj që ne jemi pranë ti dhe ai pranë nesh. Projektet të tjera do të jenë pjesë e restaurimeve të filmave artistik të periudhave të ndryshme, të cilat kanë vlera të padiskutueshme në kinematografi, të cilat do të kthehen edhe një herë për të përmirësuar cilësia e zërit dhe figurës.